E kësha njës me Anit Malokun që ka bo pytjen. Hajde. Kur këqyrë është në pasqyre, a e shë vetën si trimi apo Capital T? Shë vetën si trimi, normal. Thash, unë jam njëtë për dëshmim trimi gjithmonë. Cilin moment në karierë do të riktheje për sëri Gente? Cilin moment karierë kësha këthy? Së përdi që me thonë, nuk ka në moment në karierë që kësha këthy. Nëse kësha thonë koncerti Time Capsule, atëre nuk është reale, se po të tentoj me bo diçka e lanë të mirë se që ajo. Kështu që kena me përsëritë edhe në njërë dhe matë mirë. Në formë matë mirë. I am Ale Monglu, të është e me Instagramit. E ka bo një pyqe shumë interesante. Kur do me bo një hit për Dardanët? Për Dardanët. Që po minë zerën përgjigjet. Jem kondu punu në fakt. Jem kondu punu për një projekt shumë e vërtet. Asë nuk e di kush është edhe shumë. Unë të tashë që I am Ale Monglu. Po që ditë në me pyqe. Më lakë për shtypja shumë. Jem kondu punu në fakt, po është një kong që nuk delve që është të hajtë. Apo këtë është një kongë që shumë e rëndësishme për mu, shumë emocionale për mu, edhe menej që në 2019 është ta ka me ndodhë, mirë po lajmi ma i rëndësishme është që jem të punu në drejtim. Shumë lajmi mirë që nga, po mbetemi të futbolit, të sporti. Shtyrejt e Asani thot, a me ndonë që pas një kohë në muzikë do t'i rikthesh futbolit si trajner? Rikthesh i bje sigur me pas kohën të njerë, nuk kam informata, po... Po, alishtë të me përshkak familës, si fëmi, përshkak babës, si fëmi, kom lujtë futbolit, më kom futbolist. Mirë po, futbolit nuk është në planet e mija për tamë. Nuk është në pasion. Në pëlqenë, kam qef me këqyrë futbol, mirë po, nuk është planet e mija. Tjo las pa ju e ka një sen, një pyqe shumë mirë. Kur ka qenë njëra e fundit që ke provu diqka për herë të parë? A, interesante kjo. Pyte shumë të reke, a? Jem të menu qka u konë. Ajde po kalu tjetër qka se të menë. Menej që jem njeri shumë eksperimentale dhe... Po të thuj se shpesher është tjera e fundit që ke përdoj di shka. Provoj shumë sene, s'pëm kujtoj që ta është një sene me thonë. Cila është konga jote që të prejkë mësë shumë ti? Ilirian Ibishe. Konga që prejkë mësë shumë ti. Po ka shumë. Menej që konga okull e japë një emocion shumë të mirë, mirë për nështë ta konga që jem prejkë masë shumë edhe që kam shumë djenja, për edhe është një kongë që është në album, që është bashkëpunim, që ka me dalë në 2020 edhe ka me dalë në mujë shkurt. Do me thonë pas ka bashkëpunime. Jep. Okej, qëfar arome më banë ka po? Unë e kështim shumë fansi i parfimave. Dita Nails, po thot, italizajanë me më falëse. Ok, nice. E kam një koleksion shumë madhë parfima, për momentin jem të përdorë një memo. Se lën? Mirë, po ka është African Leather. Ok. Po ka dhe shumë tjerë që i përdori. Indraj, zakonisht, kam qëmë indru. Si pas disponimit, ta? Po. Në qëfar moshe është e vetën me familje, babë? Dafina Krezio. Po, menej që nuk definohet me mosh, realisht është kur te e njënë dhe kur vjen momente. Mirë po, jam njëri shumë familjar edhe pa diskutim që kom qef shumë edhe shpesoj që kam ndohë në talë me tafërt. Tafërt? A e në lidhje? Jo, flasë në talë me tafërt në 10 vjeqare në arshë. A e në lidhje? Jo, nuk jam. Okej. Arja, ja, thërë, qëfar superfuqie kështë pas qëf me pas, po të kështë pas mundësi? Superfuqie? Mhm. Me flëpturu, me vilezu, mend të tjerëve. Unë e kam fakt një superfuqie. Ajo është time traveling me cëllën, ku më thunë ko me kejtë fansat e mi. Kështë që that's enough for me. All right. Normal, si kejtë njerështë. Edhe një pytje që, okej, pe bëj, po mu dokë shumë jashtë. Limi Zushi, thëtë. Flitej për një lidhje me dhurata dorën. Cilë është e vërteta? Ska pos. Asë njerës këmë njërë në përfecen. A o fola? Janë zakonshme këto, kur bashkëpunan me një artist e femën. Ka ndodhë edhe me shumë bashkëpunime tjera në tregun tonë. Me një përshkak që jena dhe artistat sukseshme edhe në mëshatare dhe kena pas edhe kena një raport shumë mirë edhe tafërt
edhe njerëz kanë aludon ato, po kjo nuk ka qenë e vërtetë asnjëherë, nuk më thon shpesh edhe nëpër rrjetet sociale dhe nëpër media të tjera që dhuratën e kam shoh që shumë mirë kena një raport shumë të afërt. Mirë, po lidhja was never a case. Mes ne. Mirë, ka po ai gati për ajo se thuje? Jam. Hajde, e provojna.